Termi dezinformim i ka rënjët në fjallën ruse dezinformacia, dezinformim, e cila u përdor nga ushtria dhe shërbimet e inteligencës së bashkimit sovjetik gjatë luftës së ftohtë. Në atë kohë, dezinformimi në kupton të shpërndarjen sistematike të informacionit të rem me synim kërcenimin e interesave të perëndimit. Bashkimi sovjetik përdori një sër taktikash mashtruese duke përfshirë përhapjen e narrativave të reme, krijimin e dokumenteve të reme dhe kryerjen e operacioneve të ndikimit si pjesë e përpjekjeve të tyre strategjike gjatë këtij konflikti gjeopolitik. Termi ka evoluar që atëherë dhe tani përdoret zakonisht për të përshkruar gënjeshtrat që përhapen qëllimisht për qëllime të ndryshme në kontekste të ndryshme.